tjera, dallimi është jo me 50%, po 100% është dallimi, me disa vjetë para lufte e knena. Me atëherë, pse është në tregua, e merë që shpo thujnë, nësë po gabojnë fjallën, fjallë është një miniq, 20 cm një fistan. Knena dhe të 20 cm dikun në gjyks për knena edhe shkon. Hajde, mulim apo do vathe, apo do nëzë, apo do ato, edhe ty ne për para ti e ke pa pak nështë je edhe vetë katunar, ke pa ti vajzat, s'ke pa vajzë të lyne pa shku të burri, pa u martue, s'ke pa mu lyje, mu ngjyje, mu shminkate me ato sene. Edhe me shku desht bashkë qashtu. E tash, jo, tash s'guxon as me i thonë qikës, vajzës, as guxon me i thonë nusës, as guxon grusë, as kërkuj me i thonë, pse je vesh kështu? E nuk ka kjo, nuk ka modë jonja kjo, nuk ka tradite jonja kjo, u konë vajzat para lufte, anena i në konë pak, më ndryshe, halaj në konë, pa civilizu, tash po thojnë, po jena civilizu tepri pak. Ka kjo, është e hatashme diçka. Me shku edhe shkon në ashtë ato dërë, në ditë sot e tërë ashi, tërë, efta, shkon, ha, desh. Unë për arsye mos disiplina familjare rrjedhin tana. Edhe on pej, s'din çfarë arsye, thu kjo, veç pej budallaku. Pse on tepër budallak, se të shkojsh desh, e të shkojsh që ashtu, mund me ato ti, ato që s'kuptojnë, që s'janë të pa, e s'janë të moralshme, edhe që ato i bojnë që të gjona. Pse aja del, nuk mundet me një vajzë tash, me tërhesh se del desha e me tërhesh një djalë, e mu feju ose mu martu me to. Ajo e tërheq, ajo që del për aventura. Ato nuk mundet ai që është edhe djali që din diçka, nuk mundet me tërheq që të fejuhet atë martuhet me to. Kur e sheh ashtu, ai që din diçka. E ai që s'din, edhe anë janë kontakte edhe të barabartë ata me atë modën, me atë respektin e vetë, ata bojnë që ashtu. Ajo, unë po tregoj si djali, si qika, si ato. Nëse shkon ai qashtu, qon deshe, dathe, qashtu, ai djali, edhe djali o qasi suj, qasi tipi, qasi familje. Se unë për veti, më ma prunë sot djali qashtu desh, edhe qashtu unë se me ditë që s'martohet kur unë se lomre.